Anekant në Shqipni, shtypje intelektualt janë shpërvjel për t'ju bagati së kremtes plot kujtime e hare, 25 vjetorit të pamvarsis, edhe kanë arsye. Kjo nuk është vetëm një drejt e një detyr, kjo është një nevoj. Kështu do të përshkruhej në fakt situata në vitin 1937, konkretisht në botimin e radhës të hyllit të dritës, kur i referohemi situatës që po përgatitej në fakt përsa i përket kremtimit të festës së pamvarsis. Sigurisht ne do të ndalim për të diskutuar për rëndësinë e kësaj feste, por duke specifikuar një detaj shumë të rëndësishëm për të cilën jam e bindur që shumë pak prej jush mund të keni informacion. I referohem ngritjes së një komisioni të posaçëm. Gjithsesi detajet më të hershme do të kemi mundësi të diskutojmë me përgjithësinë e sallës së studimit dhe bibliotekës në drejtorinë e përgjithshme të arkivave. Mirëmëngjes Shara, mirëmëngjes dhe mirë se më erdha. Mirëmëngjes Elsa, kemi si. E besoj ka nisur atmosfera festive sepse flasim për një fest historike në fakt. Shumë të rëndësishme, ku edhe ju jeni të përfshirë si drejtori, apo? Pa tjetër, minister aktivitetesh edhe me një agent shumë të ngjeshur këtë javë dhe javën tjetër. Është plotësisht e kuptueshme. Me gjitha të mënyrën se si ne vendosim në fakt për ta sjellë në vëmendje këtë fest, në sajt të kësaj rubrike që e kemi në bashkëpunim me drejtorinë tuaj, lidhet pikërisht me një kongres të rëndësishëm, që unë do doja që fillimisht ja përshkruani në fakt arsyet pse u ngrit dhe kush saktësisht kemi themelimin e tij. Atëherë, në vigjiljen ose në vitin 1936, një vit përpara, lindi nevoja ose uodh si ide fillimisht për festimin e pavarësisë, duke qenë se ishte një përvjetor i parë, mund të themi, sepse neve kemi edhe festimin e 1922, që është 10 vjetori, kemi edhe 20 vjetorin, por jo 25-ën. Ka një shkëmbim letrash diplomatike, por jo ndonjë organizim shumë të madh. Një organizim le të themi modest, duke qenë se edhe shteti se kishte shumë mundësinë për organizimin e një gjëje të madhe. Në 1936-ën lindi ideja që të bëhej një festim, një manifestim i madh në rang kombëtar në lidhje me 25 vjetorin e shpalljes së pavarësisë. Dhe ishte e gjitha një iniciativë shtetërore. U ngrit një komision i posaçëm me pjesëmarrës nga shumë fusha dhe dikasteret e ministrive në fusha specifike, sepse nuk kemi vetëm festimet, por kemi dhe një sërbotimesh librash, kemi dhe një dekoratash, kemi nga fusha të ndryshme aktivitete dhe investime dhe si themi, është ajo pika e parë ku realisht ne fillojmë kujtohemi për atë pjesën tonë shtetërore për ruajtjen e disa gjërave dhe vlerësimin e shumë figurave. Po, a kemi disa persona që iniciuan të parën ngritjen e një komisioni të tillë? Është një iniciativë qeveritare hedhur në diskutime parlamentare. Është gati e njëzëshme, duket që është diskutuar për para, nuk është se është një gjë specifike që dikush u kujtuar që ta bëj, të paktën nuk është se është një informacion kaq specifik. Po pas, le të themi si një nevojë, por iniciativa ishte nga oborri mbretëror dhe nga qeveria, Këshilli i Ministrave. E qartë, synimi kryesor ose misioni për cilin u ngrit. Atëherë, kush mund të themi që ishte? Mund të themi për një mision, çështja është manifestimi i madh i 25 vjetorit të pavarësisë. Kjo është ajo pika kryesore. Po, pse një komision i tillë? Më lidh natyrshëm si pyetje. Sepse neve po të shohim deri në këtë pikë ne nuk kemi një që do dilja pak më vonë aty, po më bërë vitin për para. Neve nuk kemi një historik të shkurtër apo një vlerësim të figurave të caktuara që kanë dhënë për historinë kombëtare, duke filluar nga Rilindasit, albanolog të huaj, miq të Shqipërisë që janë të huaj, gjithë ata që kanë bërë diçka për çështjen shqiptare apo luftëtarë që kanë luftuar dhe gjëra të tilla. Me ngritjen e komisionit, komisioni një nga pikat kryesore kishte atë të evidentimit të secilës figurë nga secila prefektur. U çua një urdhër të gjithë prefekturave, nxitni figurat historike që kishin dhënë gjatë një kontribut, sepse nuk mund të flisnin për njerëzit që ishin ende gjallë dhe që ishin akoma në funksione publike. Sillni të dhënat specifike dhe një biografi të shkurtër për secilën nga figurat e rëndësishme që ju keni. Dhe për herë të parë neve kemi material të shkruar, jo vetëm gojdhëna që dikush vrau X armiq dhe çliroi zonën, krahinën, fshatin apo kështu me radh,
por tani kemi të shkruara, është me, si thua, me evidenca, me dëshmitar, sepse kalon të një filtr e gjitha, nuk është se çdo gjë që vinte do merrej dhe do jep dekorata. Do jep. Okej. Okay. Pra kishte një lloj procedure që ndiqej në. Po, patjetër që po, dhe është për herë të parë kemi botimin e shumë veprave me iniciativë shtetërore të historisë së Shqipërisë, për historinë e Skënderbeut, shpallin e pavarësisë dhe gjërat e tjera. Le ta njohim më konkretisht këtë komision, nëse ai vetë disa dokumenteve që ti na ke sjell. Në përgjithësi për çfarë flasin? Atëherë, dokumentet më tepër i referohen veprimtarisë së komisionit, por se si ka ndikuar dhe për të kuptuar një dinamik të 28 ndorit 1937, se si është festuar, çfarë masash janë marrë për ta festuar dhe të gjithë gjërat e tjera. Ok, e nisim duke komentuar foton e parë, unë do doja që edhe regjia të nëndimonte me fiksimin e tyre, po e nisim me këtë. Atëherë, fotot janë përzgjedhur. Fotot janë përzgjedhur në mënyrë të rastësishme, sepse neve kemi pafund nga kjo ditë. Deri dhe në cepet më të largët të vendit. Janë manifestimet që bën çdo qytet, sipas urdhresës së Këshillit të Ministrave, çdo qytet dhe komun ishte e zbukuruar, përveç se me flamurit kombëtar që ishin gati të gjithë njerëzit që do dilin në manifestim, i veshët popullore dhe gjitha aktivitetet që ndiqeshin, ishte dhe zbukurimi i qyteteve dhe manifestime apo paradat që mbaheshin. Parada ushtarake shumë e madhe u mbajt vetëm në Tiranë, sepse Tirana ishte kryeqyteti. Parada ushtarake u mbajt në Tiranë. Po. Po. Kjo është pjesë nga festimet. E shkëputur një foto është në Tiranë, kam përshtypjen apo? Jo, nuk është në Tiranë. Nuk është në Tiranë. Ndoshta është në Gjirokastër ose në Vlorë. Në fakt ndërtesa të orientojnë. Ndoshta në Gjirokastër ose në Vlorë. Po tash është me kujdes. Po thjesht duhet duhet hulumtuar më tepër. Jo, thjesht se kam fiksuar sepse ishte një mori shumë e madhe dhe zëlla random më kështu. Okej. Shkojmë tek fotoja radhës për të ndalur dhe për të komentuar aty. Ky ishte një komision që ushtri në të gjithë Shqipërinë. Patjetër, në nivel kombëtar. Deri në nivelin e komunave nga më të largët atë. Jo vetëm në komunat kryesore, deri në pjesën më të largët të vendit, duke kontribuar edhe ato me, në qoftë se kishte një personazh historik apo dikush që kishte dhënë kontributin për çështjen kombëtare, do të kontribuar edhe ato në këtë rrafsh, domethënë në të gjithë territorin e Shqipërisë. Dhe aty gjejmë shumë informacione për personazhe që janë që kanë dhënë diçka përpara 1920-s, po themi, është pikërisht ky fond që tregon apo na jep diçka informacion të shkruar mbi këto personazhe. Shohim të kjo foto. Kjo kam përshtypjen duhet të jetë në qytetin e Vlorës, mendoj. Okay. Është manifestimi i të gjithë popullit që ka dalë në shesh përgjithsisht. S'mund të mungon të Vlora. S'mund të mungon të absolutisht. Ka një muri të tillë, ka foto nga ato që janë valet popullore, ka kërcimet kombëtare, ka panajire folklorike, kanë ka të gjithë aktivitetet e mundshme për të promovuar sa do pak atë krenarin kombëtare. Do të thonë, është një komision që realisht ngriti peshë vendi, si mund të themi. Po, a kishte ai një planifikim të mirë fill kur i referohemi aktiviteteve në tërë qytetet e vendit tonë? Patjetër, programacioni që do ta shikojmë edhe pak më vonë, është i miratuar gati 5 ose 6 muaj përpara me të gjithë propozimet, kundërpropozimet, propozimet, kundërpropozimet dhe të gjithë gjërat e tjera derisa u arrit në programacionin fiks, të paktën për qytetet kryesore. Që ishte ai që u ndoq më tej kur referohemi me veprimtarisë në tërësi të tij. Mirë, kjo foto flet vetë në fakt. Kjo është në Tiranë. Kjo është ish bashkia ku pak a shumë sot është Muzeu Kombëtar, që është një nga godinat e prishura të parë në vitin 70 për që hapi vend ndërtimit të muzeut dhe manifestimi është shumë i madh sepse Tirana ishte edhe qendra e Shqipërisë atë kohë. Siç është edhe sot. Siç është edhe sot, kemi po të shikojmë në fund fotos kemi veshjen kombëtare të gjithë personave që janë duke parakaluar dhe shikojmë që është pjesë e paradës ushtarake sepse kemi dhe kapelet ushtarake pak më mbrapa dhe që ndiqen dhe kam përshtypjen që është pjesa tek po zhvillohet parada ushtarake. Të gjithë rrugët dhe pemët dhe shtyllat ishin të dekoruara me ngjyrat kuqezi, gati çdo pjesëmarrës kishte flamurin kuqezi, dhe në të gjithë sipas dokumenteve në të gjithë balkonet apo në të gjithë shtëpit ishte i vendosur flamuri kuqezi, domethënë ka një urdhres për importimin e prodhimin e shumë flamurive që do të përdoreshin pikërisht për këtë. Shumë. Okay. Nuk ka një numër specifik. Okay.
ndërsa ka ndryshuar disi vizionin për gjatë viteve të fundit, sepse kemi prodhimin një flamuri, por me përmasa sa më të mëdha. Do të thonë, shpeshherë kemi patur mënyrën e të festuarit të ndryshe, në atë kohë kanë qenë madhësi të vogla të pranueshme mesatare, por të shumtë në numër. Shkojmë tek fotoja e radhës. Për të ndalur dhe për të komentuar edhe aty për sa i përket komisionit, që kishte një organik për sa i përket funksionimit të tij. Nuk mund të thoshë kishte të përhershme. Ndalem kjo të është... Të horë që i vëmëndje foto, se këte di që e kam fiksuar. Atër kjo është delegacioni i Hungaris. Okay. I ardhur, sepse përveç pjesëmarrës vendas, kishe delegacione diplomatike të cilët ishin ftuar, përveç këtyre ishin ftesat edhe për diasporën shqiptare që gjendej në shtetet të ndryshme, që kishin sjellë përfaqësuesit e tyre, kishin dhënë kontributin e tyre në atë në programacionin, në mënyrën organizimit të festimeve dhe gjithë gjërat e tjera. Ky është pikërisht delegacioni i Hungarisë. Jemi në 37-ën kur mbreti sapo po fillonte, ishte gati në prag martese, domethënë. Me. Kështu që kuptoj se po kanë përshtypjen që edhe delegacionet e tjera kanë qenë pjesë. Sigurisht, italianë, rumunë, patjetër, patjetër. Patjetër, jo, nuk kanë munguar. Pjesa, okay, në tërësi edhe të shteteve, po nga diaspora si ishte? Vatra, Rumania, Stambolli, patjetër. Okay. Egjipti. Kështu që tregon edhe për marrëdhënie se në fund fare këtë dëshmon pjesëmarrja e tyre, sa i vlerësonin edhe sa e prokranin në Shqipëri. Kështu që duhet kuptuar që në atë kohë jepej shumë rëndësi. Okay. Shkojmë tek fotoja e radhës. Se bën përshtypje që edhe këto janë të veshur me kostume që lidhen me vendin e tyre, janë tradicionale. Atëherë, Këshilli i Ministrave. Ky është një vendim i Këshillit të Ministrave për zhvillimin e paradës. Përveç paradës ushtarake, kishte edhe një paradë me student, me nxënës e vajza dhe student, të cilët do të organizoheshin një shëndeth 400 sipas dokumentacionit, duhet të organizoheshin rreth 400 persona dhe lindi nevoja për pajisjen e tyre me uniforma. Në bazë të diskutimeve dhe doli një vendim i Këshillit të Ministrave, se cila ministri do të paguante mbi uniforma dhe organizimin e paradës së nxënësve dhe Këshilli i Ministrave vendos që të gjithë uniformat do i paguajë Ministri i Arsimit nga buxheti që është kaluar për fondin e që janë uniformat e 150 vajzave. Dhe vazhdon dhe janë diku ke 100 e ca djem. Dhe pastaj edhe disa. Po fondi merr nga Ministria e Financave. Pavarësisht. Sigurisht që po, por secila ministri kishte të programuar në buxhetin 1937-s pjesë për festimin e 25 vjetorit. Kush e kishte buxhetin më të madh? Që të kuptojmë edhe ku ishin përqendruar aktivitetet më tepër. Faktikisht një pjesë të buxhetit në bazë të atyre që ne kemi nga dokumentet i ka kaluar bashkive dhe komunave. Duke qenë se organizimi ishte si thua vendas, lokal, të gjithë organizimet e aktiviteteve dhe zbukurimet sepse ato ishin që ndoshta kushtonin në këtë kohë, ishin pikërisht në buxhetin e këtyre. Kështu që okay, besoj që një pjesë mirë. Në fakt, sepse vërtet flasim për një festë kombëtare, por duke qenë se shtrihej në qytete, mund të ketë qenë edhe arsye pse kanë marrë edhe kompetencë për sa i përket pushtetit lokal. Përveç këtyre, pastaj janë edhe një pjesë e mirë që është e programuar që në fillim që ka shkuar për botimet. Për botime dokumentesh, dokumente të mbledhura, për botim të veprave të shkruara në lidhje me historinë e Shqipërisë tash, me historinë e Skënderbeut, me çështjet të rilindjes kombëtare dhe një pjesë e mirë e atyre veprave mori botim pikërisht në vitin 1937 me financim shtetëror. E qartë. E gjitha. Shkojmë tek fotoja e radhës për të njohur edhe aty me detajet tjera kur referohemi këtij komisioni. Komisioni i kremtimit të 25 vjetorit të vetë qeverimit. Vetë qeverimit. Kështu quhej në atë kohë. Kështu quhet. Kështu e kemi dhe në emrin e fondit. Bukur në fakt. Kështu e kemi dhe qeverim. Komisioni 25 vjetorit të vetë qeverimit. Atëherë, kjo është një dokument i dërguar Këshillit të Ministrave kur flet në tërsinë e tij mbi ftesat dhe ato organizime që do të bëhen në që për pjesëmarrjen e diasporës që e përmenda pak më lart dhe që legatat prefekturave dhe komunave po, do të drejt për drejt programi dhe prandaj nuk mbetet nevojë për dërgim tjetër. Okej, okay, kjo është një pjesa e dytë është ajo veçanërisht Ministria e Punëve të Jashtme për ftesën e kolonive shqiptare, Ministrinë e Arsimit për manifestimet shkollore, Komandat e Mbrojtjes Kombëtare për paradën kremtojse, kjo është e përgjithshme, por që çështja është kolonia sepse edhe legatat kishin një legatat shqiptare të vendosura në vendet partnere, mike, po themi, që ishin në rang ambasadash, kanë dërguar informacion për çdo person
që ka shkruar diçka mbi historinë e Shqipërisë ose ka dhënë një kontribut deri legata jonë në Danimark, domethënë ose në Suedi për persona për suedez apo danes, të cilët kanë një kontribut mbi Shqipërinë ose historinë e Shqipërisë. Kështu që edhe po ta shikojmë që në fillim dokumenti flet ndjenja me këto pjesëmarrje. Dhe duhet të theksoj edhe diçka, është 28 nëntor 1937, është dhe kur ka dalë për herë të parë në për publikun deklarata e pavarësisë, që është pastaj shaptilografuar nga Lev Nosi, është ajo forma që neve kemi sot. Pra në 1937 ne kemi ka dalë për herë të parë, sepse Lev Nosi e shaptilografoi gojët e ndryshme, thonë që për të mos shtuar më tej personazhi që kishin firmosur deklaratën e pavarësisë dhe thjesht bëri atë fotokopjen e kohës dhe ajo mbeti dhe nuk u ndërhy më tek ajo pjesë, sepse deklaratën e ruante Lev Nosi. Duke qenë se ishte e kemi? Jo, nuk e prezantova. Nuk e kemi, po ndoshta në vëmësi patjetër. Kur mund të trajtojmë edhe një temë tjetër, fokusuar te çështja. Mbetemi te Kongresi dhe shkojmë tek dokumenti i radhës. Atëherë, kjo është për memoria mbi zbatimin e programit të kremtimeve. Okej, edhe unë dua të ndalem pak këtu në fakt. Si funksionoi pjesa e programit në tërsi të këtij komisioni? Vërtet kishim ndarje në nivel kombëtar, në nivel lokal, po si ishte në tërsi organizimi? Atëherë, organizimi u vendos nga komisioni në lidhje me të gjitha aktivitetet dhe kam përshtypjen kjo duhet jetë e përgjithshme, është e përgjithshme, por që është promemoria mbi zbatimin se si do të zbatojë programi i strategjisë të vetë qeverisë, nuk është se është programi fiks se si do të mbylleshë, sepse po të shikojmë neve kemi shënime mbi dokument që nuk është përfundimtar, ka të tjerë përfundimtar. Ka pafund nga këto. Si po ka pafund nga këto, domethënë nuk është se mbarojnë. Si ka mundësi? Po sepse ishin këto që propozime kundër propozime, propozime kundër propozime, po ta bëjmë edhe kështu. Po nuk arritën të unifikonin të gjithë. Sigurisht u arrit dhe e kam është në e kemi në finalen. Kjo është rëndësishme. Është një botim. Po kjo tregon që i kanë kushtuar shumë rëndësi. Fakti që tërkohës kanë qenë duke u marrë në përpunimin e dokumentit. Fakti që tërkohës kanë qenë duke trajtuar dhe unë nuk e di sa e lehtë ka qenë në atë periudhë që të unifikohej gjithë gjëja. Se përderisa flasim për shënimet e njëpasnjëshme, tregon që ka patur shumë rekomandime, shumë sugjerime. Mund të thënë çfarë u ndoq si rrugë më tej për t'i unifikuar dhe për të përzgjedhur vetëm një pjesë të tyre. Atëherë, të gjithë kjo korrespondencë ose ECE jake që ne vetëm të pjesës së dokumentacionit me të gjithë pyetjet, propozimet, kundërpropozimet, ishte komisioni ai që vendoste dhe strukturonte programin final. Sigurisht që kishte edhe programet e vogla që ishin të bashkive dhe komunave, ato merreshin vendime brenda nga autoritetet lokale, por me miratimin e komisionit. Pa miratimin e komisionit nuk mund të miratonin programin e tyre. E kemi organikën e komisionit? Jo. Jo, sepse ka lëvizur, janë anëtarë të ndryshëm të. Sa persona kanë qenë pjesë me çfarë backgroundi kryesisht? Janë përgjithsisht anëtarë të lartë të ministrive. Okay. Funksionarë të lartë, janë 7 mos gaboj në fillim, por që pson edhe ndryshime gjatë kohës. Sepse thash fillon si ide 1936 dhe fillojnë lëvizin shumë ujra deri në 37. E qartë, po sa zgjati në tërësi? Rreth një vit. Një vit. Ose më pak. Ai kishte misionin. Ai kishte misionin sepse 25 vjetori i vetë qeverimit. Ai mund të realizoj. Tu kemi kjo është vazhdimi buxhetin. Kjo është preventiv, më fal. Sa i kushtoi komisionit? Kjo është pyetja që i përshtatet këtij dokumenti. Ose edhe ky sa i kushtoi buxhetit shtetit. Edhe ky është projekt projekti mbi preventivat e shpenzimeve, nuk është se është përfundimtari, se po ta shikojmë kemi shënime, do t'ulen shpenzime diku. Që shikoj janë për të ulur. Po, gjithë kohës janë për të ulur, nga 15.000, nga 25.000, për gjithë botimet e parashikuara për programin. Atëherë, këto ishin si ndodhën në fakt kur kemi të tilla. Kjo ishte pak a shumë e gjithë ajo. Ktu mund të shikojmë edhe programin, domethënë nga kjo ne mund të kuptojmë edhe programin se si u arrit deri në fund. Ekspozita e rilindjes, manifestime folklorike që i përmenda, manifestime kulturore, çmimi për himnin e flamurit, ekspozita e 25 vjetorit, botimet e parashikuara, emisionin e pullave. Çfarë ishte kjo? U bë emetimi i pullave për vitin 1937, u bë një emetim i veçantë i pullave postare me figurat kombëtare, me vite apo pjesë nga ndërtesa të cilat kishin lënë. Dhe u realizua? Po, sigurisht, okay. Sigurisht që po. Shpenzime për të tre monumentet e Skënderbeut. Në nënisë të ti dhe dëshmorëve,
medalje përkujtimore, plakat përkujtimore, këtu duhet të theksoj diçka. Është një dokument, u nis një iniciativë shumë e bukur nga komisioni për të vendosur plakata përkujtimore në ndërtesa apo zona ku kishin jetuar apo kishin zhvilluar atë funksionimin e tyre institucione ose personazhe që kishin dhënë kontributin në lidhje me çështjen shqiptare, por që nga dokumentet mbrapa shikojmë që u tërhoq si nis. Po është një zgoxha e bukur për të evidentuar okay. se ku ishin pikërisht këto vende. Përmendorja në Kruj, që edhe kjo u nis, përmendorja në Varrin e Skënderbeut, Kupa e Serbisë së Veriut për ndeshjet e futbollit, sepse u zbatua u realizua dhe kampionati i futbollit dhe u arrit që të mbyllej në këtë periudhë, edhe për për këtë çështje, themelimi i Muzeut Kombëtar. Faktikisht kjo nuk qëndron sepse Muzeu Kombëtar neve kemi në vitin 1922 ato po si kam thënë që kemi para programit të preventivit. Domethënë janë bërë disa shpenzime në këtë drejtim apo? Është themelimi është shumë pak, domethënë krahasim me krahasim. Kështu që dhe stacioni radiofonik u bë pak më mbrapa Radio Tirana që arriti funksionimin e vet nga 1938-39. Dhe si mund të themi kjo është ndoshta nga kjo kuptojmë edhe një pjesë të mirë. Tani totalisht unë më pengohen pjesa për ta parë sa 0 kemi. 6. 6-0. 6-0. Flasim për 4 milion. Frangari? Çfarë ka qenë? Frangari. Frangari. Okay. E po kemi lart Frangari. Po kemi lart Frangari. 400.000 Frangari faktikisht. 400.000. Jo, 4 milion, 4 milion. 4 milion? Okej, se na pengon. Në është po. Jo, jam 5-0. 5-0 se po marr konfirmon deri gjë që bie 400.000. Në rregull, 400.000 atë, pas kam qenë rregull, po unë shikoj 6. Jo, për kohën, për kohën po, por është një buxhet i mirë përcaktuar në që në fillim, nuk është se bëri si thua është buxheti disa brima dhe rivendikime nga ana tjetër. Duhet të kuptuar. Dhe është një nga organizimet më të mëdha që shteti shqiptar ka bërë dhe ndoshta ka pasur arsye të fortë. Është e kuptueshme. Sigurisht, sigurisht, sigurisht. Shkojmë tek dokumenti i rallës, si e këshillit ministror. I dërgohet Ministrisë Punëve të Brendshme dhe Ministrisë Punëve Botore në lidhje me zbukurimet dhe me programet që kanë bashkitë dhe bashkitë e qarqeve dhe bashkia e qytetit, bashkitë e qarqeve dhe komunave. Ku referohen të gjithë dokumentet ka një gjë interesante, bashkia e qytetit, bashkitë e qarqeve dhe bashkitë e komunave. Në këtë lloj forme dhe bëhet drejtimi. Për arsye sepse ishte ajo pjesa kryesore e organizimeve ishte në Tiranë. Edhe një bartë madhe kishte edhe bashkia e qytetit. Nuk quaj bashkia e Tiranës, quaj bashkia e kryeqytetit në atë kohë. Kishte këtë emër. Në këtë atëherë në kokën e dokumentit është bashkia e Tiranë, por në referimet që i bëjnë të tjerët është bashkia e kryeqytetit. Një ishte, kuptohet. Sigurisht. Sigurisht. Dhe atë pjesën më të madhe e ka gjithmonë bashkia e kryeqytetit. Evidentohet në mënyrë të veçantë në pjesën më të madhe të dokumenteve ose në pjesën ndërmuese të tyre. E shikojmë edhe këtu në fakt. Po, pikërisht nga kjo, bashkia e qarqeve dhe komunave. Po. Që të bëjmë programin për zbukurimin e viseve, është kjo pjesa që thashë ishte edhe një mini program. Dhe u arritë të bëjë dekorimi gjithë vëndët? Po, edhe kemi foto nga festimin të Pelen, kemi foto nga festimin në Kukës, flasim vitin 1937, që këto zona nuk është se kishin një bum të madh popullsie. Po edhe ekonomik, sepse janë zona të izoluara, po themi për kohën. Sot shumë e thjeshtë shkosh sepse janë rrugët, por dikur ka qenë shumë e vështirë. Kemi foto nga organizimet dhe ka shumë fotografi nga pikërisht nga kjo ditë. Kështu që le të vlesim mesazh edhe për ata që na ndjekin që janë zyrtar bashkisë, që ta kuptojnë që kur i kemi festuar dhe zbukuruar qytetet në ato vite, sot s'duhet mungoj zbukurimi. Kjo është një gjë që duhet të jetë me patjetër, duhet. Mast. Shkojmë tek dokumenti i radhës. Që ka bëjë gjitha me zbukurimet që thash. Dekorimin, por s'ka qenë një element i pakët, pam edhe nga preventivi i shpenzimeve që ishte një zë të konsiderueshëm. Sigurisht. Duhet kuptuar dhe ku ka aparat të shpenzuar, tregon që është investuar shumë. Atëherë, përveç të gjithë këtyre organizimeve, flasim dhe për organizimin, përveç të ekspozitave, edhe të konferencave kulturore. Një pjesë e mirë e këtyre, nuk është se janë mbajtur të gjitha, një pjesë e mirë e këtyre janë mbajtur, organizimi i konferencave kulturore nga studiues vendas dhe albanolog të huaj, të cilët kanë sjellë diçka në lidhje me Skënderbeu dhe Bashkimin Kombëtar, Lipasht e Pelenën, lidhjen e Prizrenit, që është organizuar edhe një ekspozit, lëvizje kulturore shqiptare për para shpallis pavarësis, lëvizjet populore kunder fuqive armike, në konferencën e paqes. Po ta shikojmë janë gjithë
pjesë të rëndësishme të historisë Shqipërisë. Dhe janë të gjitha aspektet e prekura, se kemi dhe zhvillimin ekonomik, kemi organizimin e shëndetësisë, organizimin administrativ, shqiptare, të bukurishtit në lëvizjen kombëtare, pra shohim që vërtet janë sa pika 14, por duket se janë gjithë përfshirëse. Pra në të gjitha aspektet e Shqipërisë kemi një lloj vëmendje. Konferencën e paqes, kemi financat, kemi ligjet, kemi arsimin, kemi shëndetësinë, organizimin administrativ të shtetit dhe zhvillimin dhe komunikimin, historia komunikatave dhe punëve botore, që është ndërtimi infrastruktura. Do të thënë është gjithë përfshirëse, përveç çështjeve historike edhe çështjeve që lidhen me organizimin. Se tendenca do ishte tek aspekti historik më tepër, nuk është vetëm aty. Okej. Jemi në limitet kohës, por ndoa të komentojmë edhe dy dokumentet e fundit. Një koment të shkurtër, sepse përderisa janë të arkivuara ka një vlerë të veçantë. Kjo është një pjesë. Lista mbi delegacionet e qarqeve. Nga delegacionet e qarqeve që kanë ardhur në Tiranë. Atë dokumentacionin lidhje me këtë është shumë voluminoz. Kam përzgjedhur një në mënyrë. Çfarë përmban? Janë listat e secilit person që ka ardhur në Tiranë nga secila komunë e Republikës Shqipërisë. Edhe nga fshatrat më të largët, po themi ka të paktën 3 përfaqësues, 2 ose 3 përfaqësues. Kjo është një si thua, një përfshirëse në lidhje me gjithë përfshirëse në lidhje me prefekturat më tepër, por jo vetëm, thash është shumë e detajuar ku secila secili qark me nën prefekturat, secila nga secila nën prefekturë dhe nën prefektura me komunat që kanë në varësi dhe nga ku është komunë ka ardhur. Po, se të gjithë emrat e personave që kanë marrë pjesë në manifestimet në Tiranë. Po të shikojmë Gjirokastrën, Vangjel Koça, Qendro Papa Vangjeli, Elbasani është Aleksandër Gjovani, Fetaj Meçiu, Kasem Sejdini, Tiranën duhet ta gjej nëse është kjo fleta, duhet jetë tjetër. Ka përshtypjen se nuk është kjo, sepse i hodha një sy për të shkuar në fakt, por jo. Janë përgjithsisht personazhe të cilat kanë luajtur një rol në ose janë personalitete të qarqeve kur neve flasim dhe janë pikërisht ata që janë përfaqësuesit e qytetit në Tiranë. E qartë. Shkojmë dhe tek dokumenti i fundit për të marrë një koment edhe për sa i përket prapë të lënë tek shpenzimet, për ta mbyllur se kuptohet. Është me vend. Të ngelura pa u paguar. Sa do me thënë? Janë ato që nuk janë shtyrë borxh. Por dhe që janë autorizuar. Por janë autorizuar me pagesat janë autorizuar me vendimet e Këshillit të Ministrave, por që kanë mbetur pa paguar, nuk e dim arsyen, por po të shikojmë. Isha përkthime dhe kopime. Po. Që do thotë, kjo nuk është parashikuar. Preventivin në shpenzimeve dhe ndaj kemi të tilla? Jo, nuk e besoj. Kjo duhet të ketë ngelur nga fondi i dytë, por po ta shikojmë, janë të gjitha, se prandaj e kanë zgjedhur, janë të gjitha të aspektit kulturor, sepse kemi çmimin e monumentit Skënderbeut të realizuar, kemi botimet e disa veprave dhe po të shikojmë të tre personazhet që janë të tre të parët janë në lidhje me monumentin e Skënderbeut, sepse u bëdhe një konkurs. Përpara kësaj u bë konkurs dhe për himnin, por që ra poshtë për ndryshimin e himnit, mbeti ky që neve kemi sot fatmirësisht. Dhe në lidhje me monumentin e Skënderbeut, sepse do të vendosej një në Kruj, por edhe një në Lezhë. U bën në disa konkurse, dhe pse tre të parët janë çmimet që kanë dalë pikërisht nga konkurset. Ndërsa Hasan Ceka, që është një nga arkeologët më të mirë që neve që Shqipëria ka pasur, Recep Bajo dhe Aslan Nypi. Këta janë personalitete apo intelektual të letrave shqipe, duket që këto janë të aspektit kulturor dhe kanë mbetur papaguar kjo pjesë. Nuk e dim arsyen pse, duhet të ketë qenë parashikuar sigurisht në buxhet sepse kishim botimet, kishim vendosjen e busteve. Ishte e gjitha e parashikuar tek shpenzimet. Nuk e dim arsyen pse, por që është autorizuar me vendimin e Këshillit të Ministrave dhe nuk kemi mbetur borxh, kjo është sigurt. Janë shkruar. Patjetër. Po se s'mund të ndodhte ndryshe, të festojmë 25 vjetorin dhe të ta festoni me borxh, sikur s'ka kuptim. Tani një perceptim edhe personal. Si e shikon festimin e 25 vjetorit me këto vjetore të tjera të rëndësishëm përgjatë këtyre viteve të fundit? Atëherë, 25 vjetori u dha një rëndësi jashtëzakonshme shtetërore, duke filluar në të gjithë aspektet e asaj çka mund të quajm organizim, nga zbukurimet më të thjeshta, ke botimet, ke monumentet, ke dekorimet e personaliteteve, në gjithë shka si që pam edhe me dokumentet. Por duhet të thënë që është ajo kuri i parë i themelit në festimin e këtyre përvjetoreve jubilet pavarësisë, dhe është ajo që ka lënë atë gjurmë më të madhe sipas mendimit tim. Ne kemi një fond veçantë në arkivin e shtetit, përmban më shumë se sa 150 dosje
vetëm për 25 vjetorin e veçeverimit. Do të thënë është një fond i veçantë komisionit. Kjo është shumë pak, shumë pak dhe se cila që doni të dini më tepër informacion. Është shumë pak, ne jemi përpjekur në fakt japim ato informacionet më pikante, edhe ti përfshinim gjitha aspektet e organizimit, por është më besoni që nuk do mjaftonte vetëm kjo kohë ose vetëm këto minuta. Një statistik është nga fondet e vetme që secili studiues nëse përzihet dosje nga ky fond, është e pamundur mos marrë një ose është e pamundur mos marrë dokument nga kjo gjë, sepse do dalë një gjë shumë interesante. Që do lidhet. Do dalë, se s'bën është e vdekur.